drejtat e grave shumë konë shkelen. Unë jam juriste, asnjëherë s'kum punu. Asnjëherë s'kum punu. Drejtash kum jetu me një ndihmë sociale 70 euro, që as pak nuk ja vlen, nuk ku mujt me mbulu. Qa me bo? Jeta gjithësysh është. Burim ka vdek, fëmi nuk kam vetën jetaj. Mos zarë zoti kush me mejt pa fëmi. Mirë. Shëndet? Mirë. Mirë. Pre kajtë përna vjen? Pre Mitrovice. Po. Këtu jetojmë, apo? Po, këtu jetojmë. Kanë jetoni pa ju? Vetën. Burim ka vdek, fëmi nuk kam vetën jetaj. Sa vitet ka vdek burri? Se 5 vjetë. Sa vjetë shumë. Ka qenë i smur? Po, po. Ndërkohë sa ki vështirë sot, kur s'ke fëmi, kur jeton vetë. Shumë është vështirë. Drejtash kum jetu me një ndihmë sociale 70 euro, që as pak nuk ja vlen, nuk ku mujt me mbulu, e tash mujnë arshëm dalë në pension. Po. Mirë, po drejtat e grave shumë konë shkelen. Unë jam juriste, asnjëherë s'kum punu. Asnjëherë s'kum punu, tash burri kur vdeq me ta me ndihmë sociale. Ka ndihmu dikush apo ndihmon tash? Unë ka ndihmu vllaznet e mi, motrat e mia. Dikush tjetër? Kërkush. Si mundesh me ja dalë kështu? Qa me bo? Jeta gjithësysh është. E falenderoj gjithë ata që më kanë ndihmu vllaznet, motrat, nipat, vesat, krejt. S'm kanë lënë për kur gjë me hije keq, po brenga me madhe imja ka qenë që nuk kom punu. Atëherë kum diplomu, s'kum mujt më punësu, masanej qashtu, s'kum pas fat të punësohem. Si është sot me jetu vetë, kur do me thonë mes 4 murësh një grua të qëndron? Shtirë është, po unë i kam edhe kunet një abor, i falenderoj shumë mirë kalojmë, me kunata, për çka kam nevojë edhe fëmija kunetve, unë blejnë gjana, më ndihmojnë për gjithë shka, nëse zomë se bo nëse s'mumra diçka, unë ndihmojnë edhe kunet, unë qojnë të mjeku, apo diçka, kunatat, kunet. Na jem familje mirë edhe të burë edhe të baba, e kështu më kanë përkro në gjithë aspektet. I falenderoj gjithë. Më dhaja pas vdekjes bashortit, cilat kanë qenë për ty? Po, shtirë më pajtu. Po, shumë shtirë më pajtu. Se kem qenë veç dë, shumë shtirë, ka qenë smut 11 vjetë, shumë shtirë. Sa më du më qëndru ofër kohën kur ka qenë i sëmur? Sa më du ofër mi qëndru? Non stop i kom qëndru ofër, asë një sekund vetën së dalë, asë njëherë të mjeku së shku vetën. Asë njëherë vetën të mjeku së shku. Dere në momentin e fundit. Ta lanë një porosi para vdekjes? Po. Të vazhdojsh jetën. Qa më bo? E ti unë shtirë shumë, që të mos një grua të jetalësh pa burë, pa fëmi. Qa më bo? Jeta. Sa të ka botë fort jeta ty, në këto sfida që ki pas? Po, njëri ndodhë që ndodhë duhet më mundu prapë, me vazhdu jetën. Fort si grua, kështu? Po, s'po di sa me thonë. Ka në familjes jo me lumëtën, unë vinë shpesh, shkoj shpesh, unë përkrojnë qdo aspekt, qëto. Po kime raku që ti s'ke mundur me bo në anë, sa të kam betë? Shumë. Mos zarë zoti kush me mejtë pa fëmi. Qa me bo, jeta të shto. Fëmija është dhratë, ka zoti. Po. Jeni mirë më shëndetin. Po, burru ka një smut edhe, dhe i vonë se ka diktu, i shkon me diabet, dhe i vonë se ka zbulu, kur e zbuloj mo veç, i me qa shtos, ke smut. Kam beti shka me rakë me bashortin e ndjerë? Jo, se kum kalu mirë, kem shetit shumë. Shumë kem shetit me burë. Jo, qa me bo? Me rak të kish jetu ma gjatë, tjetër qa me thonë. Nëse keni nevoj diçka për një ndihmu njerëz, a ki diçka për më thonë njerëzve që ti ndoshta ke nevojë për ndihmë e tyre? Çka ju duhet pas shumë? Për momentin, po, qa me thonë, për kaona financiare, se dhe ne jo me diabet, për borna, për qështo, se fështire kum pos, po, ja kum dollë dytësi, më kanë ndihmu, i falenderoj shumë gjithë ata që më kanë ndihmu, krejt afërmit e mi. Më kanë ndihmu shumë financiarisht edhe i falenderoj gjithë. I përshëndes, i falenderoj.
Stimulojt e mirë kësaj grua të dalin në ndim pasi që jeton e vetme në shtëpi. Unë uroj ty të kesh ditë më të mira tash që tu t'je. Faleminderit. Shëndet. Faleminderit.